shkujt me janë shkujt me vëllau, s'kam gjanë dorë, vetëm unë kam situacion tjetër. Kështu që nuk du të hecë në dy rrugë. Do të blokoj një orën që ama kemi një qato që i ecë, qato e asë mirë. Aty ku ndje mirë, du të avërdej. Feks, po dhe ama veç vazhdej me kujdeshe dhe mirë. Edhe jam shumë i kujdeshëm, edhe në qëpëse, sepse unë jam të ashtë që më të bëj hapa ma dhe për këshu që hajtë që dalë që dalë, no, i kam kalu shumë gjëra. Bravo, plus edhe mosha pak të ashtë. Për ndetë për thamë, jam në një mosh që, la, zutë humë koma këtë. Ama mërë në cije ke qilë lirëm, bro, abdin. Tash e... Jo më më beqenë që jetë si qërë, bro. Po pëlqen, feks, bravo, sinceritetin në mi krejt, bro. Abdin. Unë jam absolutë, digjo, unë nuk do më dëshin ju mu ka shumë sa ju du, sepse jam e sinqert, unë nuk mund të them diçka që ti ke Beatrix, një bluzë, ti ke një bluzë lila, mund të them që ti ke bardh, you know. Yes, exactly. Po tash çaj është më rëndësi që kam të tu e fola, ama po të kallzeni sen, nëse veç ndodhin që s'na kanë bu këtu neve, unë për vete nuk kisha pajtim çfarë. Po mos është të notën në menu. Ka lidhje se ti mund të pëlqejë gjëra blu. Edhe për në thëmë, që se ti të përqet barët, përqet barët, nuk më të shumë barët, barët për ama. Rëcisë me është e auta di për, po, që është gjyre barët, dhe citë. Fiks. Sepse mund të mendoja e mund të qikoj lila, dhe unë e shodë barët nuk funksionon. Që sa di shumë? Me në nësimi ka dhu që është e bordë, bro. Ta shaj që shëve percepton në gjyre në betë ndorë soj. E së vëni që i përqen edhe kush. A mu të pi? Kraniti, ka shtë të le. Së posta. Së posta që Pas operimit. Ja, o za, me sa mirë është. Pas operimit. Hajde. Kallon. Gjo, sën, sën. A ka të full për... Që të me ditë, që të me ditë, jari këtoj. La, unë që kam të them face to face. La, e face to face. Edhe face to face. Që të me ditë, ullu, më shtë më... Di unë e nërë da ju ndryshu atë temë. Jo, gjurë, që të me ditë. Për sotë në fanë të gjë. Jo të di, nëse se ti e kuptoj. Për kledin. Për? Që kledin ka qëf. Jo, jo, në thash më zemë. Po, të ka qëf. Po, të jo. Edhe prisu me njëjtë. Jo, për e qëfë zemë. Sa shna prezëm, po qa buhe? E, ti tani për qa do ikës, atë do jetë tri e këtu dhe të fisja? Ore, jo, unë tjesht e rda të merja... Ja, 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 Oh! Di unë juve quna tjeni të... Flishur. Të luajtur. Ama një gjithë ditë temë se e pas ka shiu shumë dorkën. Për desh. Ka shiu me të vrejtë. Shumë e hu, shumë e lumë të rësë. Se di. Po që e që e... Po hiku me vrapë. Ta është ta përshim një kërcim, bashkë më mjeku. Ora 12 dhe cigoret i ka niki, ka po cigoret u i ka dera. Jo, shku një kohë. Si te, qaj, bukuroshja, bukra dhe bisha? Bukra dhe bisha, fiks. Që jeti sende, të kema si... Hirushja, dhe. Hirushja, në ne. Heli me, për një me, që shka lut, kështu, general... Ja, të nëse është bukra dhe bukra. Ketu nga kalzu, të thajem, këno që ketë. Edhe të njetë? E shumë si qenë, se si qenë. E shumë, qërë, qërë. Të duke ti këtë nëjqën. Po, le mu. Ishtë të knoqën. Pse mi ke më frapë? I ku ora 12. Ok, unë e thash, dhe ta thash, sëse unë, ti e di, unë e thash dhe ta thash, që më përnash më, më përnash shumë. Duk i fillimit ishte nice. Ishte kletë shumë. Pashtaj, ishte pjesa dytë ishte nice, pjesa tretë ishte super nice. Pjesa tretë ishte super nice? Jo, më përqeu, më shumë përqeu kërcimi. Kërcimi ishte super nice. Aq! Kërcimi. Po, zotë i thëmë gjitha ma. Ty ti thash, rëndësit ishte Unë jam dje mirë. Gjitha, zot i thush, gjitha i ke thënë se në ndjekin atere, unë kam përqyë gjithka. Po, kërcimi më përqyë shumë, si dhe mos e pjesa e parfumit më përqyë shumë. E parfumit? Po. Unë jam thjesht që parfum. Ej, ej. Sa shumë dësh ka jetë dhe një më dërë. As parfumit, ka poku i parfumit. Jo, mërë e kënire është, që as përshë qënë qilë të shtatë. Kushore? Që? Po do t'i ku kënë qilë shtovi që a pëtër? Jo, jo, jo. Jo, pra të e... Kam firë pak. Po, pse? Që diskutimi, unë kam...